SBA-ja vuri veton për këtë rezolut pra, le temi, dhe kjo u lavdërua nga Izraeli, madje edhe Biden, edhe pse foli pra për mungesën e armëve që do çonin nëse ata do të hynin në Rafah, dhe kjo ndodhi, në anën tjetër kanë nënvizuar se jemi të angazhuar, thot, për të garantuar sigurinë e Izraelit, pra, këta e kanë me sigurinë e Izraelit. Ndërkohë që politika është një luftë ashpër, interesash. Politika amerikane në Lindjen e Mesme, pas rënies së komunizmit dhe Bashkimit Sovjetik, ka patur tre shtylla kryesore. Shtylla numër 1, që është aja e politikës amerikane, është mbijetesa e Izraelit dhe triumfi i Izraelit mbi Islamin dhe mbi Arabët. E dyta ka qenë kontrolli i naftës dhe e treta ka qenë ndalimi i demokracisë. Pra, mos lejimi i Lindjes Mesme që të kthehet në demokraci. Por, Amerikanët e kanë ruajtur Izraelin, dorsa Amerikanët në këto momente kanë ndaluar armë të shkatrimit në masë që do të shohen në Izrael, që janë bomba nga 1 tonë, 2 tonë që Izraeli përdor për të rënuar pallate. Amerikanët nuk kanë ndaluar dërgimin e sistemeve antiraketore në Izrael. Pra, ndërsa Amerikanët e mbrojnë Izraelin, dhe sigur e pamë edhe me sulmin iranian, që ndodhi 1 muaj më herët, në datën 13 maj 2024, kur Irani lëshoi një seri raketash edhe dronësh kundër Iranit, kundër Izraelit, ishte flota amerikane në detin e Kush, në Mezdhe, ato që rrëzuan shumicat e raketave dhe të droneve iranian. Pra, Amerikanët e mbrojnë Izraelin, por në anën tjetër nuk duan që ta lejojnë Netanyahu, i cili në këto momente po lufton për kokën e tij, nga që, domethënë, Netanyahu, në qoftë kjo luftë merr fund, e para ai do rrëzohet nga pushteti, nga që koalicioni qeveritar që ai ka me këta që futet radikal, që janë kolonialistë të bregut perëndimor, i thonë që ti po ndalove luftën, ne tërhiqemi, ty të bie qeveria. Ai, domethënë, nëse ndalon luftën, ai humbet vendin e punës, e dyta do futet në burg. Nga që aty kundër tij ka disa çështje për korrupsion, dhe në majtë gjitha këtyre kemi edhe qeverinë britanike, e cila po përballet haptas me qeverinë izraelite dhe Netanyahu. Dhe për para pak ditësh, u folë që gjykata ndërkombëtare e krimeve, e cila drejtohet nga një jurist britanik, Karim Khani, ka bërë gati edhe aktakuzën kundër Benjamin Netanyahu dhe ministrit të tij të mbrojtjes, Yoav Gallanti, dhe një seri ministrash të tjerë, për t'i shpallur ata të kërkuar ndërkombëtarisht, për t'i arrestuar ata dhe për t'i burgosur, si kur u burgosë Slobodan Miloševiči, Ratko Mladiči dhe Radovan Karadžiči në gjykatën e krimeve në Hagë. Pra, në këto momente, ne kemi një njëri të çmendur dhe të dëshpëruar, i cili ka posuar edhe atak kardiak për para pak javësh. Jeruzalem Posti të regonte që kudo që Netanyahu shkon, a i ndiqet nga një ambulancë, e cila është aty që t'i shpëtoj jetën, është njëri në krizë si fizike, si nervore, i cili po lufton me thonjë edhe me mish për të mbijetuar. Pra, kemi një njëri të shmëndur, dhe në anën tjetër kemi Amerikanë, të cilët, dërsa qëndrojnë anën e Izraelit, dërsa kanë shpallur rezistencën palestineza Hamasin terroriste, edhe pse Hamasi nuk është terrorist, Hamasi njihet nga shumica e vendeve të botës, që nga Malajzia e deri në Kinë, si qeverisja legjitime e Palestinës. Bilesun kisha fatin që të takoja edhe një nga ministrat e Hamasit në Malajzi për para një jave. Pra, ndërsa Amerikanët çfarë nuk kanë bërë për të mbrojtur Izraelin, çfarë po i thonë Netanyahu, i thonë që bolvrave njerëz nuk e përqyrë në Rafah, se në Rafah në këto momente ne kemi rreth 1 milion njerëz. Dhe në qoftë se ai do të hyjë aty me tanke dhe me aviona, sikur bëri në fillim të luftës, ai do të vrasë edhe një 20.000 apo 30.000 civil të tjerë. Dhe kjo çfarë do bëj? E para do ta izoloj Amerikën edhe më keq
me komunitetin ndërkombëtar. Ndërkombëtar, po. Ty jap një shembull, për shembull, kësa jave në Malajzi ku unë jetoj, disa të dërguar nga Departamenti i Shtetit, erdhën në Malajzi ku i kërkonin Malajzis që të bllokonte anijet iraniane që kalojnë në ngushticën e Malagës. Dhe malajzianët i thonë, jo, nuk duam. Dhe kërko të regon kjo, sepse do më thonë, se Amerikanët shkojnë kundër iranianëve, sepse iranianët janë sponsorët kryesorë të Palestinës. Patjetër. Amerikanët kanë shpallur Iranin shtet terrorist, kanë shpallur Hamasin Hamasin, terrorist, organizatë terroriste. i kanë shpallur të gjithë muslimanët në botë, që nga unë që më shikoni këtu, deri te hoxha më i thjesht i xhamisë që ju keni në Tiranë, si të dyshuar si terrorist. I kanë imponuar vendeve të botës, që nga Malajzia ku unë jetoj, deri te ju në Shqipëri, ligjet e kontrollimit të parave dhe kundër pastrimit parave dhe financimit të terrorizmit, njerëz si Ilir Meta Spaku do të fusin në burg me ligje që amerikanët kanë sjellë për hir të Izraelit. Pra, amerikanët kanë ndërtuar një diktaturë globale ekonomike ku i kontrollojnë legët njerëzve që nga Ilir Meta që s'ka lidhje fare me Hamasin, edhe deri te hoxha më i thjeshtë që ju keni aty në Tiranë, në ndryshimin se këta mund të kenë lidhje me terroristët, dhe do të thotë Amerikanët kanë hapur një luftë globale për Izraelin, ku kanë shpallur luftë çdo qytetari të lirë të kësaj bote. Ne kur hym në Shqipëri na kontrollojnë xhepat në Rinas, nëse kemi më shumë se 10.000 euro në xhep na shpallin terroristë. Na i konfiskojnë lekët edhe na fusin edhe në burg. Nëse lexoni kronikat se çfarë ndodh në Rinas apo në Morinë, apo në Kakavi, për ditë arrestohen shqiptar të shkret që kanë më shumë se 10.000 euro, nxirren edhe në kronikën e Zez, edhe këto organet lizbatuese shqiptare që janë në urdhrin amerikanëve, mbushin statistikat që të marrin fletë lavdrimi nga amerikanët, që po bëjmë në namin duke kapur lekun që vjen nga terrorizmi dhe nga krimi i organizuar. Pra, gjitha këto ligje që janë imponuar botës, që nga Shqipëria e deri në Australi, amerikanët i bëjnë vetëm një qëllim, që të kontrollojnë terrorizmin. Dhe kush është terrorizmi? Kur përmendim fjalën terrorizëm, kuptojmë revolucionarët musliman, ata islamik, si puna iranianëve, si puna palestinëve. Pra ju thoni lufta fetare, krimi i asaj i konceptit të luftës fetare. Po, amerikanët, domethënë që kur ra Bashkimi Sovjetik, me fjalimin e keqfamshëm të president George Bush plakut që u mbajt në Kongresin Amerikan në 11 shtator të vitit 1991, kur Amerikanët bën luftën e parë kundër Irakut dhe mundën Irakun, padon krimin e një rendi të ri global, dhe ky rendi i ri global, ndërsa deri në 91-shin armiku ishte komunizmi, nga 91-shin mbrapa armiku është Islam. Pra, e tani, kur e lan Irakun në Mosgaboj, thanë që ne nuk e erdhëm për t'ju sjellë demokracinë, por erdhëm për t'ju ndihmuar. Do më thënë, Amerikanët kur ndërhynë në përfëndet e botës, ashtu ndërhynë, do më thënë, të thënë, po vijem të silin pashe, të ju shpëtojmë nga diktatorët, e tjerë, por qëse shohim me kujdes politikat të tyre, dhe ledzojmë politologët të tyre, si kur është Samuel Huntington, i cili në vitin 1996, botoj edhe shkrymin e ti të keqfamën shumë për plasja e qytetrimeve, Amerikanët, mbrojtjen e Bashkimit Sovjetik i shpallën luftë islamit. Dhe që nga viti 1990, që fillovi 91-shin me luftën e parë kundër Irakut, ata e kanë ndjekur lindjen e mesme. Arsye pse ju në Tiranë kur dilni në rrugë shikoni refugjat nga Maroku, nga Algjeria, nga Iraku, nga Palestina që enden nëpër rrugët e Shqipërisë, është se këtyre njerëzve, të cilët 30 vite më herët kishin shtete, Amerikanët, për hir të Izraelit, u vadojnë shtetet, dhe sot ne po kemi arabizimin e Evropës. Dhe kur shkon në Milano, kur shkon në Berlin, kur shkon në Köln, kur del nga aeroportit, ti shikon arab, shikon sirian, shikon iraken, nga erdhën ka njerëz. Nga luftrat që Amerikanët i bën për Izraelin që prej rënjes së Bashkimit Sovjetik.
Si e sheh këtë konflikt të nisur tashmë që ka gjeneruar luftë, le të themi, paktën nëse do ti referohemi statistikave të njerëzve të vrarë që janë